cumva economică, por tot ce au fi fungul de trei serăți. Cum nu? Se poate problemă și cam știu. Gjovë këtë pjesë më kështë, po edhe në të pjesën tjetër dhe të shkolla ekonomike, po dhe kjo për i fungës të kriterës. Po të është dhe të jurje dalët që janë të po pak edhe mundimin e juve qeverisë të ministri infrastrukturës, por të kanë vrejtë së të përshim pozitiv edhe substancial. Jo të rizohin të posë parasysh kapacitetet që ka aparizmi ferizohet porë dhe për nga mjetët e mëtara, në vitë para prapit, që vetë ka qenë një përpjekje për një përmjësu ato lëshime që janë bëhë kështë vitët të kalume, edhe besoj që është ekskluzivisht në erit. Lidhje harmonike të qyteteve kufizuse me qytetin e Ferizajt e cili është një nga qytetet e Ferizajt, një vëmendje e cila ka munguar në 15 vitet e fundit. Faleminderit. Dohen me sukses në bazë të dinamikës së paraparë. Dhe me këtë natyrisht unë në emër të qytetarëve të komunës së Ferizajt dhe të qeverisë komunale që e kryesoj unë, e falenderova ministrin për angazhimin e tij permanent në dobit realizimit të këtyre projekteve, të cilat në asnjë mënyrë nuk do të ngjesin si pasojë ndonjë mungesë të mjeteve financiare, sado që një pjesë e tyre janë bartur për vitet në vijim, ndërkësh pjesa më e madhe e orientimeve strategjike që lidhen me qytetin e Ferizajt janë duke u përmbushur, siç janë fabrika e ujit për përpunimin e ujit pijes, që do të ndërtohet në Talinovs të Muaxherve, që ne kemi një konfirmim nga qeveria austriake për mes kredive të buta, të ashtu quajtura soft loan, të cilat do të realizohen falë dhe konfirmimit dhe miratimit nga ministri dhe nga qeveria e Republikës Kosovës. Në drejtim ne po presim një konfirmim pozitiv edhe për trajtimin e ujrave të zeza, ndërkaqë ju e dini që ne jemi përfitus edhe të kredive nga Berzhi, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, për segmentin e rrugës nga pjesa magistralis, dhe më thonë nga fshati Prajlezi Jerlive deri në fshatin Nikadin, dhe më thonë tek fshati Vjetër, e cila pjesë rrugës dhe tjetë me 4 kursi dhe dhe të ndihmëj në lirimin e qarkullimit rrugor dhe transportus në qasje të anashkalimit të qytetit të Ferizajt. Po ashtu, po zhvillohen punimet në segmentin e rrugës drejton Islami dhe po përfundojnë ato në rrugën Brahim Ademi, si që dini ka përfunduar së asfaltuari edhe rruga Besim Dreca, që lidhë segmentin e rrugës Brahim Ademi deri në bifurkacion, që është një nga elementet kështu identitare të komunës e Ferizaj. Shqetësimet qytetare dhe të bizneseve, natyrisht që ju i dini, por dhe unë me këtë rast e njoftova dhe ministrin, që ndërlidhen me kërkesat e vazhdushme për të pasë edhe një qasje në autostradën Ferizaj Shkup, të më thonë në autostradën ndërkombëtare që kalon në teritorin e Republikës Kosovës e me këtë rast edhe në teritorin e komunës e Ferizajt, sepse që të dy autostradat në një mënyrë kanë anashkaluar qytetin e Ferizajt dhe mendoj që në formën si që janë nuk do të kenë një ndikim të drejt për drejt në zhvillimin ekonomik të komunës e Ferizajt. Dar, po ashtu projekte tjera të cilat parashihen që lidhje harmonike të qyteteve kufizuse me qytetin e Ferizajt, e cili është një nga qytetet e Ferizajt, një vëmendje e cila ka munguar në 15 vitet e fundit. Me sukses në bazë të dinamikës së paraparë. Dhe me këtë rast shpreh
biseduam gjërësisht për një listë të gjatë të projekteve që finansohen nga qeveria në për fushat të ndryshme, dhe unë e sigurova kryetarin që do të vazhdojmë të finansojmë ato projekte pa asnjë pengesë, që mos ketë asnjë vonesë në kryerjen e atyre projekteve që janë më shumë të natyrës lokale, dhe gjithashtu biseduam edhe për projektet madhore që janë duke u zhvilluar në komunën e Ferizajt, që është autostrada. Unë besoj që shqetësimi i kryetarit për qasin autostrada është shumë i drejtë dhe besoj që ministri infrastrukturës do gjejë një zgjidhje shpejt për këtë çështje, pasi është ngritur në nivel edhe të kryeministrit kjo çështje. Është projekti tjetër i Ekurudhës, që është kredi përmes BEZH-it dhe Bankës Evropiane për investim. Unë besoj që janë duke bërë ato disa studime shtesë dhe përshtatje të projektit, mirë që ky projekt i rëndësishëm për Ferizajin ti përshtatet infrastrukturës lokale dhe nevojave që ka qyteti i Ferizajit. Gjithashtu rruga në hyrje-dalje që gjitha që financohet prej BEZH-it, besoj që do e lehtësoj qarkullimin dhe do ngrit cilësinë e jetës së qytetarëve në ato pjesë edhe të bërjes së biznes. Për neve si Ministri e Financave, regioni i Ferizajit është shumë i rëndësishëm për nga tyra dhe shërojmë të kemi bashkëpunim shumë të afërt me kryetarin e komunës në trajtimin edhe ofrimin e shërbimeve sa më të mira për biznesin në regionin e Ferizajit, në mënyrë që ato biznese ta gjenë më lehtë për të kryer obligimet ndaj komunës dhe ndaj qeverisë, dhe ne të koordinojmë aktivitetet tona në ofrimin e shërbimeve dhe të infrastrukturës e nevojshme për përmirësim të ambientit të bërit të biznes. Nuk, të them drejtën, nuk jam shumë i kënaqur me dinamikën e faljes së borxheve. Në total, ne kemi mbi 700 milion borxhe ndaj administratës tatimore, tatim prone për komuna, ndaj doganave dhe ndaj ndërmarrjeve publike. Ne kemi pas një tërezë para dy dite për këtë çështje. Unë shfrytëzoj rastin që të informoj përmes kësaj konferencë për media dhe qytetarë që ligji skadon, mbaron në datë 2 shtator, dhe ti bëj ftesë qytetarët, bizneset të shfrytëzojnë këtë mundësi që kanë për të shlyer borxhet. Një pjesë e vogël e borxheve është shlyer deri tash. Ne jemi munduar që të jemi shumë aktiv në ofrimin e informatave, sidomos përmes komunave tek tatimi në pronë dhe administratës tatimore. Disa prej ndërmarrjeve publike nuk kanë qenë shumë aktive në informimin e qytetarëve për procedurat e faljes borxheve. Jemi munduar që përmes disa spoteve televizive dhe informatave të ndryshme të informojnë, sepse procedurat janë shumë të thjeshta. Ka edhe një muaj sa kohë deri në përfundim të afatit, të besoj që do shfrytëzojnë qytetarët mundësinë që të shlyejnë të borxhet. Nuk besoj që ka arsye për shtyrje të afatit, nuk do ketë shtyrje të afatit, çështje ligjore, ligji mbaron me datë 2 shtator.